Për shëndetje, atëherë mbas një javë shumë të lodhshme, unë zgjedh për një ritakim të dytë kertin. Mendoj që ishte i vetmi djalë që mua më mbrojti dhe më ka mbrojtur në çfarëdo lloj situate dhe të njoh Gertin më shumë. Është vendimi i duhur. E pranoj takimin sërish me Enisën, edhe këtë me zor papres sepse du ta zbuloj si fletore vashë vashë Enisën. Edhe ta lexoj ngadalë ngadalë si gëzohet çdo libër. Kështu që jam shumë i kënaqur që e nisa dashi takim ditë me mua, që ta kuptoj mirë çdo më thotë burrë, ta kuptoj vlerë që ka ky programi, edhe do të jem një shembull për çdo meshkull në Shqipëri. Super.